Presidenti i Rusisë Vladimir Putin ka nënshkruar dje një dekret për pezullimin e disa dispozitave të traktateve ndërkombëtare të taksave me 38 shtete, të etiketuara nga Moska si armiqësore me së cilave edhe Shqipëria. Thuhet në një dokument të publikuar të martën në portalin e informacionit ligjor të qeverisë ruse, sipas Reuters, bazuar në nevojën për të marrë masa urgjente në lidhje me kryerjen e veprimeve armiqësore nga shtete të ndryshme të huaja kundër Rusisë, shtetasve dhe personave juridik të saj, vendos të pezullojë dispozitat e mposhme të traktateve ndërkombëtare, thuhet në artikull. Deri më tani janë anuluar marrëveshjet për shmangin e taksimit të dyfisht, me pothuajse të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, Spanjë, Itali, Portugali, Gjermani, Belgjikë, Kroaci, Danimark, Francë, Irlandë, Luksemburg, Suedi, Bullgari, Slovaki, Greqi, Malta, Polonia, Republika Çeke, Austria, Kiproja, Slovenia, Finlanda, Ungaria, Lituania dhe Rumania. Po kështu, anulimi prek Shtetet e Bashkuara, Mbretërinë e Bashkuar, Kanadan, Australinë, Zelandën e Re, Zvicrën, Norvegjinë, Korenë e Jugut, Japoninë, Singaporin, Islandën, në Shqiprin, Malinezi dhe Maqedoninë e Veriut. Konkretisht, dekreti presidencial pezullon ligjet që rregullojnë taksimin e pasurive të luajtshme dhe të paluajtshme, dividendët, interesat, të ardhurat nga shërbimet dhe drejtat e autorit, tarifat dhe të ardhurat nga puna, si dhe taksat mbi kapitalin. Sipas dokumentit, ky vendim është marrë për të parandaluar taksimin e dyfisht dhe evazionin fiskal në drejtim të taksave mbi të ardhurat dhe pasurinë. Putin udhëzoi ministrin e jashtëm ruse që të njoftonte këto vende për vendimin dhe qeverinë, t'i dorëzonte Dumës së Shtetit, Dhomës së Ulët Parlamentit Rus, një projektish për pezullimin e dispozitave. Në mars 2022, Putin po ashtu firmosi një dokument të listës së vendeve jo miqësore të Rusisë. Në listën e shpallur, renditen shtetet që vendosën ose ju bashkuan sanksioneve kundër Rusisë pas fillimit të pushtimit të Ukrainës, mes tyre edhe Shqipëria. Lista vjen pas një dekreti presidencial të nënshkruar më 5 mars që lejon qeverinë, kompanitë dhe qytetarët rus të paguajnë borxhet në valutë të huaj që u detyrojnë kreditorëve të huaj nga vendet jo miqësore në rubla për të bërë pagesa të tilla. Qeveria shpjegoi se debitorët duhet të hapin një lloj të veçantë llogarie në rubla në një bankë ruse dhe të transferojnë në të ekuivalentin e rublës së shumës së monedhës së huaj që i detyrohet sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës Qendrore në ditën e pagesës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.